ty do nuk po them do qeshësh me lot, do qash me lot. Do qaj. Po, atyre. Po ku do të shoh unë që qaj? Shif ke kamera aty. Te kamera me drejt kuqe atje. Do të shoh dhe unë edhe do qajm të dy. Okej? Okay? Sa bukur i kanë bërë rrugët e Tiranës tani. Me këto dritat për vitin e ri. Sikur u ngroi shikoa. Edhe këto tre ditë sikur nuk po obishi. Kujdes të lotin në kratë të djathtë. Po ti Rosana. Sa bukur që ke veshur. Nuk e duroj dot këtë veshje. Me kostum. Më kujton një shokun tim që vesh fustan. Dhe sa herë ai gatuan. O, kape lotin, kape, kape. Kape lotin këtu, djathas. Mendoj për rrugët që akoma nuk e kanë prekur borën. Dhe s'po di çfarë po flas. Kemi qafë ti? Kishte trafik shumë. Kishte trafik. Ka pe cik, dy njerës i qajnë. Me një program humori. A më po bëne? A po bën zoom? E shef lotin ma, a duket loti? Ore, duket loti apo jo? Se u qam të u qam. Okej, kjo duhet të kikë e shkon për Rozanën. Tani... Po si ndodhi, mama? Kënga, shiko, kënga, se m'hiku... Kësha vënde rimel, sos. Kësha vënde rimel. Kjo kënga që fletë për këtë... Dramën, vumën, familje. Je ka që gjithmon e bindur që burrat nuk trajtojnë keq nga gruaja? Do në po gjithmon gruaja trajtojnë keq nga burri? Shika, nuk jam shumë e bindur, por me statistika dhe... Se ka dhe raste? Sigurisht që ka raste, por në shumicën e ngjarjeve që ndodhin këto kote fundit, është trajtuar shumë dhuna familja. Po që burrat rafin gjithmon gratë? Po ka pas edhe bura që kanë shku në polici, kanë denoncuar gruan. Qa kje?